Përshëndetje, u kthimi video tjetër në legjendës. I kam 5500 sonë, sa sa të kina me bërë sonë së të bërë në reqe u dollë. Dje? Dje, u dollë, po. Bona dje sonës, së që më qëlloj në isen i mirë, shpresoj që këtë herë bile ka me morë diqka. Qa po morëm? Mira. Super, e? Qëta? Vërdoj? Kara shqaza? Hajtu! Kondo wa shinu ka? Senmetsu? Shumica ekstrim. Dhe që e kona i sforë që të hedita, që që së qëla i sen. Vërdojmë, ape, vërdojmë, shpresojmë që kam e qëllu diqka tjetër. Se dhe i shtarë sa që qëllu i na i sen i mirë. Për kënë rrëdhe kanë qëllu bre, shumit kanë qëllu katastrofë. Po ama, nuk e dimë. Përde. Okej, në regullë. O me e va ora një katyne! Që shpesha, se që ka me posë në e heveq. Sejtone! Ora në kam... Ajde, Vegeta! Nani o shtejru kakarot? Nice! Let's go. Skip. Pilafi. Së që është i mirë heq, katastrofë. Është bra njëri. I qyrëm është ashtë që apë qëllo. Ora nga i tida! Pas kamë shumë. Adja! Papet. Dhe mujta bë. Oje! Ora në të cindyku da! Kam haa! Kam dhe vizatë. Se shti pa mi. Skip se... Se që kam e posna që e dita. Shumica ekstrime dhe hira. Që nuk vynjë sen. Let's go. Edhe një herë kam e saj summons. Tani kam edhe tiketat, 5 tiketat në gjemi në shumë. Kja fë skip se... Se në të hojrë të skokët. Që aje e dita. Pa pet ma mirë se heq. Ora nga i tida! Zërja! Së pëndu përgjë e kërgjë i së më marë. Këtë përgjë!
Se kam sa ndjen që s'kam e mërë sa. Na, që si shpjallë, po vetë si dhe. Nani, kono, kurisa la! Atë nuk i di i hatë kërë që marë. Adë më dhe jërë! Sama nga da! Se vërdej. Ai në it! Si goku i! Brë... Atë në desk! Te më kë! Da rrasi në! Ore në qka! Kono rinë! Qaj ke andri ide. Bra, me i me thonë katastrofë për arsye se ish kam e t'i kjeta qyri tash so pëm bjen së mëns në t'i kjeta shte nice s'ka ka kesh pa pe jarë shka neka. Mërrejnjëm ka gumohë. Këto! Këtë në qënë shënë? Këllë mënë ka! Fejkallë, këtë gjithë që shporë këmë bë... Këta që dhe të cimë. Këllë blek. Pse? Bre, what the fuck? Palida, doj, ku? Që dojnë se në palida, vlo, pa plan, dyqysh. Ma palidi, ma. Që me thonë, s'te njëre asë koqët. S'ti dhe. Që me thonë dhe. Kërës që dhe sen. Njëri pa në fokë. Baksuz be, baksuz. Së pëdi. A pet. Kami në ikari, sono mi një kizame. Aj, stej dikon. Qyre. A duhet qyre. A me i bo bilen janë edhe një misë të vënë sa. A me i bo një misë të vënë sa. Bile, sa për me vazhdu, a mo, nuk e dija si kur dhe që. Ardhe. Besoj nashta mëj mi bënja qash nashta mëj sa për me kryje. Se ta asha spedije. Kate në të shiri në gara më darë. Jamë të hu! Hu! Të do ki mundo! Nani! Watashi wa tadashi yo tsukuri agen. Call japonisht është prosh apo japonisht prosh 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 babo prosh. Ç'të kërkje login. Era e një japonisht. Zdim, se i këmë bua. Aj, sa kjaqë. Ka mujtë dhe ma kjaqë. E pasë. Okej. Watashi wa tsui ni...
Pritis më rëj, këta. Watashi wa tadashi jo, Pritoj më rëj me ta. Drejt mi thonë, shë që po dhe që shtë me ljuh. Vazhdoj. Sono choshi da, saborun janai zo. Okay. Ich mag schwer. So, kaç ke video për sa më sa rënë me like, subscribe, share videon, shihni video tjera.